Okej, okay. Zekti Floj Bashk, si e për takimin e sotë më Rama Melonin Shëngjin, qëfar prodhoj vizita e kërëministre si pas jush? Që prodhoj, ajo prodhoj një zhurnë madhe i lendë madhe në Shqipëri për të mbrojt disa gjëra që janë shumë të vështira për të mbrojt. Sigurisht që jemi pranë, shumë pranë zgjedhjeve të Parlamentit Evropian. Meloni është brenda një lufte të madhe në Itali dhe ajo kishte nevojën e saj dramatike për të qenë ajo si një politikane e fuqishme, e rëndësishme që po i jep zgjedhje një problemi shumë të madh që ka Europa, ndërsa si Italia me çanti me emigrantët që vijnë nga vendet e Afrikës. Kryeministri jonë është një ditë shumë vështirë për shkak të dështimit total të qeverisë dhe për shkak të akuzave shumë të rënda se qeveria e tij është e mbytur nga krimi, korrupsioni dhe mafia, dhe me sa kuptohet që të dy në këtë lloj nevoje, njëri për të dalë nga humbella e akuzave të rënda, siç është kryeministri jonë, dhe tjetra nga nevoja e madhe për të paraqitur para publikut italian si shpëtimtare e kësaj krize, prodhon këtë lloj ngjarje, e cila është vetëm politike dhe nuk ka asnjë lloj po themi pasojë konkrete, sepse marrëveshja është kryer, gjërat po ecin, kampi do bëhet, merat pra e shoh si një përpjekje të dy politikanëve në momente të tyre të rëndësishme politike për të prodhuar narrativën vetë politike për të po thoni konkretisht marrëveshja nuk protokolli nuk i duhet askujt, po thoni as Italisë as Shqipërisë. Po fare, unë shoh bilancin. Sepse debati është që Shqipëria fiton asgjë, po të hyjmë në detaje. Pa i hyrë në detaje, se nuk është ky qëllimi të paktën në këtë moment. Por kjo është, domethënë që kryeministri Rama është një ditë shumë të keqe, domethënë kur tropi në publik shqiptar dhe italian, po shikoja dini, shifrat e njerëz që kanë parë programin e Rajit, për shembull ishin 6% italianë, shifër shumë e lartë, 4 milionë italianë, ë, kanë parë atë program. Po them edhe kaq që programet e mëdha në botë që nga 2-3 milionë njerëz, pra shifër shumë e lartë, dhe publiku italian kryeministri Rama është ai që u shfaq në atë program. Në publikun tonë kryeministri Rama di cili është. Kryeministri Meloni është ajo vështirësi të mëdha, për shkak të luftës shumë të madhe brenda Italisë edhe për shkak të zgjedhjeve parlamentit evropian, kështu që të dy kishin nevojë për një ngjarje, dhe kjo ngjarje u prodhua për efekte absolutisht politike dhe asnjë qëllimi tjetër. Leka kujt i shërbejmë edhe për këtë vizitë Ramës apo Melonit? Të dyve, më shumë Melonit, mendoj unë, janë zgjedhjet në fund javë dhe sigurisht përkundër gjithë problemet tjera që ka edhe kjo duhet t'i vlej. Është propagandë, si që tha kolegu, është pa dyshim propagandë, kurse nga nga tjetër, Ramës duaj, sepse edhe për një mbështetje që nuk i mungoj nga Meloni, për akuzat e rënda të televizionit publik Rai 3 ndaj kryeministit dhe qeverisë së drejtuar për ti, kaq. Mbështetje që nuk është e parë që jep Meloni, në fakt, era dhënë edhe nga tribunat e saj elektorale në Itali. Pa dyshim, por në këtë rast ishte për gjëra konkrete që kishin lidhe me reportazhin e Rai 3. Ambasador, kryeministri Rama e quajti një marrëveshje zemre pa kërkuar asnjë euro në këmbim për të ndihmuar aleatin dhe mikun e madh. Si mendoni? Ka të drejtë Rama ja kishim borx Italisë këtë lloj ndihme? Ne Italisë kishim i kemi shumë borxhe, po jo një kryeministri të radhës i cili ashtu siç e than kolegët këtu e ka për efekte elektorale, është në pozicion shumë të keq. Nuk ka arritur asnjë rezultat në çështjen e emigracionit. Ky është një nga problemet jetike, jo vetëm për Italinë, por për gjithë Evropën e Bashkuar. Dhe si e tillë, ajo konkuron vetë për zgjedhjet në Parlamentin Evropian, në kryet listës partisë saj, e shikon si një alternativë, po edhe si një mundësi, zonja Meloni, që të drejtojë në të ardhmen dhe ekstremin e djathtë në Parlamentin Evropian, që mendohet që të ketë një sukses. Prandaj, në këtë rast, Rama i bën një shërbim. Duket që kryeministri jon pas kësaj marrëveshje të zëmrës, gjë që nuk i takon asnjë kryeministri, sepse në fakt detyra e kryeministrit është në bazë të respektojë kushtetutën dhe të shikojë se kush është e mira për shqiptarët dhe për Shqipërinë, dhe nuk ka nevojë që të bëjë atë aktin e kalorësisë, siç e bën në të gjitha rastet e tjera, të cilat jo pas zgjuarsi i kthen në përfitime personale për të mbajtur pushtetin e tij autokratik. Edhe kjo ishte ajo. Duhet vëre dy gjëra që e pash gjatë udhëtimit, pash një ftohtësi pas emisionit të Rai 3. Meloni erdhi këtu më me prepotencë sa dhe vet Duçja, zbriti, nuk pranoi të udhëtonte, mori helikopterin për të thënë që unë vi për një mision që kam lidhje me vendin tim se sa mund t'ja përkraje një kryeministri. Se këto janë të vishë